Luis Zilli vazhdon të jetë një nga personazhet më të komentuar dhe të ndjekur të showbizit. Eksperjenca e tij si fituesi i edicionit të dytë të Big Brother VIP ka sjellë ndryshime për mirë në jetën e tij personale dhe artistike. Pikërisht në këtë të fundit, Luizi ka dhënë sot një lajmërim të papritur në rrjetet sociale. Ai ka postuar një foto ku shihet krah reperit Don John dhe ka shoqëruar me shkrimin: "Ndalohen pyetjet", teksa ka etiketuar edhe reperin. Kështu Luizi ka lënë të kuptohet se së shpejti do të ketë gati një bashkëpunim mes tij dhe Don John.